Një grup arkeologësh në bashkëpunim me Institutin Shqiptar të Arkeologjisë kanë rinisur gërmimet në një tjetër vendbanim të lashtë brenda qytetit të Pogradecit, nga i cili sot ka mbetur vetëm një sipërfaqe e vogël. Sipas arkeologës që drejton ekspeditën, gërmimet janë duke u zhvilluar në zemër të vendbanimit të lashtë, aty ku materialet e gjetura të qeramikës, por edhe themelet kanë nxjerrë në pa, se në këtë vendbanim njerëzit jetonin në banesa të ndërtuara me tulla balte të pjekur, që datojnë 8000 vite më parë. Është një vendbanim i cili fillon diku në fillim të mijëvjeçarit të 6 para Krishtit dhe fundi jetesës në këtë vendbanim duhet të jetë diku rreth këtij mijëvjeçari. Gjetjet arkeologjike në këtë zonë tregojnë për një jetesë të zhvilluar të asaj kohe, deri tek objektet apo figurinat e besimeve pagane. Dhe zbulimet tona lidhen pikërisht me një banesë ose një grup banesash, nuk e kemi akoma të qartë sepse jemi në një sipërfaqe të kufizuar që po gërmojmë. Por që na tregojnë që këto banesat kanë pasur një planimetri katërkëndore dhe kanë qenë të veshura siç e përmendëm me baltë pjekur. Arkeologët thonë se sipërfaqja e vendbanimit i kalon 4 hektar, por që sot ka mbetur shumë pak, pasi urbanizimi në zonë, pallatet dhe shtëpitë e kanë mbuluar atë.